Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Falenderimi takan Allahu Teala ve Celle atë e falenderojme pejt i ndihme dhe falje kërkojmë. Salavatet ja qojna Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem, familjes e ti, shukve të ti dhe këtë muslimanve që e kanë pasuar e pasojnë dhe do të ndjekin rrugën e Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem. Na në herën e kaluar këtu poshtë ishme fillotu me folë rreth kurbanit si kurban dhe i tregutëm argumentet nga Kurani dhe Suneti se kjo është legjitimuar dhe licensuar nga ana Allahut Azza wa Xhel thërrja e kurbanit. Dhe pastaj tregutëm për vlerën dhe ka pasur edhe raste të tjera që na e kena tregu për vlerën e kurbanit, por e kam pas përmend edhe më herët se është një për fjalëve të njoftura në popullin tonë se nëse e therr kurbanin, nëse e therr kurbani në ditën e gjykimit bëhet të shkak dhe të hypë mbi kurbanin tënde dhe e ka lënë urën e siratit. Kështu është e njoftur në popullin tonë dhe këto e ka thonë edhe për imamve të hershëm edhe në Arabiju, edhe disa atë tjerë, pra ata pleqët e tonë, nërma e kemë posë një mbështetje, edhe nga që kjo jenë njëse, kur të athejrë me kurbanin, le tjetë kurbanin edhe me brina, që dhe me kur të kopi kurbanin, të jemi ma sigurët në kopjen e kurbanit, për me kalu urën e siratit, pasaj e disa atë tjerë kënë shku edhe smadhim të kësoj qështje edhe ma shumë, dhe kënë thonë se bili kurbanin, kënë thonë pastërënja të krehet këtu, e kënë lëgëri se këtë hypmi për mbi kurbanin, këtë hypmi mbi kurbanin, le tjeti pastër kurbanin. Kështu e kanë thonë dhe, normal kënë posë një mbështetje, por një hadith pejgamberit, alesalam që pejgamberit tha, sikur, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem që madhëroni kurbanat e juve, madhëroni ata sepse ata do të jenë shaluesit për juve në ditën e gjykimit, për në urën e siratit. Mirë, po Shekhul Albani ka thonë që ky hadith është i dëpt shumë dhe s'punon me këtë hadith. Mirë, po disa të tjerë kanë thonë se një gjë të tillë që kanë thonë plashtuan. Disa prej djetarëve kanë thonë që është transmetu edhe prej disa sahabive. Se disa sahabi kanë thonë që në ditën e gjykimit i hypet kurbanit dhe me thonë kalot ura siratit. Ndërsa, Ibn Haxheri prej tyne, pasta edhe Shekhul Albani, dhe disa imam të tjerë, kur kanë folë për këto ether të sahabive, kanë thonë që këto fjallë sahabive kanë thonë që nuk janë asë një të vërtejta. Por më që si janë të vërteta këto që natë njipet. Po me i fjallë, me këto muna pak mi arsetu, muna mi arsetu disa të më shumë tonë që kanë hes me këtë mendim. Kanë hes me këtë mendim, për shkak sa ta dikon një mbështet. Edhe nështë a i hoqë i tyne, ja ka spjegu që ashtu, duke mos e këshirë zingjirin e asojna qka e ka spjegu. E zingjiri këtyne si etherve dhe haditit janë të dëpta dhe spënuhet me to kështu kanë toni mamët e haditeve. Ndërsa na e përmendëm në herën e kaluar se shumica e djetarve, për tyne, aje që është njoftur në medhebin Maliki, edhe në ton Shafi'i, edhe në Hanbeli, edhe të Dhahirit, edhe njoni prej dy mendimeve të imame bo Jusufit, të medhebit Hanefi, kënë ordër në përfundim, për shumica edhe ta, kënë ordër në përfundim se thirrja e kurbanit nuk e arrit shkollën, nuk e arri shkollën në mu bo vajgjib, dhe lonë si soj mu lëgëri gjunaqar. Bashkështu nuk e kanë lëgëritur këtë therjen e kurbanit, po kanë thonë që është sunet i fort, dhe i pjesë e këtyri djetarëve bili kanë thonë që ka bo një vejpër me kryh. Lonja e therjes ka bo është ju e pëlqyme, lonja e therjes e kurbanit nuk është e pëlqyër. Kështu thanë shumisa e djetarëve se është sunet i fort. Po sot deshta me i përmend edhe pak argumente, nëse njoni mund me thonë që pse po thuti është sunet e nuk po thuti që është wajib,
Kur edhe tek fjala vajib kanë dietar të mëdha që ndjekën dhe me dhëb i plot dhe dietar të mëdha që ndjekën atë mendim se është obligim dhe me bëmos me thirrje gjunaçor. Pse ti po e thotë kundërtën ose pse shumica kanë thonë jo ne? Si argument është hadithi që transmeton Imam Muslimi, i cili vjen prej Ummu Salimes, i cili thotë se ka thonë pejgamberi alayhis salam: "Idha dakhalat al-ashru arada ahadukum an yudhi, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a." Tha pejgamberi në këtë hadith: "Nëse ndonjëni prej juve dëshiron me therr kurban, i ka orkuha kurban dhe dëshiron me therr kurban, atëherë mos prej momentit që vendos khilafi kur, po më nëzit për marë ma tjesht, për i momenti që vendus me thirë kurban, dëshiron me thirë kurban, mos i prejni, tha pejgamberi, as thëjtë juv, as kime për i trupit tuaj, mos prejni. Që do në të thëtë, mos prejni as kime për i trupit, për i momenti kur ke vendus, për i momenti kur ke vendus, si mos këti hadithi, është që nuk prejnë, as mos të eqet, mos komi prej, as murujt më heqë, edhe asme nuk kutën pjesën e trupit tanë, edhe në pjeset intime, djetarët në thonë edhe ato nuk ka mu me prekime. Jo me prek, kështu hadithi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, pasaj normal, me dhebet e kanë sharu se që kjo, që po tëtë hadithi, mos të prek, nëse ka vendus, të kush me therë kurban, mos të prek prekimeve të ti dhe tëjve të ti mo kur gjo, e kanë trajtu më dhejbet se a është ndalesa me ordin haram, apo ju, disa kanë thonë është s'ko as haram as me kru, s'pi përmeni me dhejbet që më s'ke shkuptu, disa kanë thonë është ja veç me kru, disa kanë thonë është nuk e arrit e kalen me kru po bot haram. E disa djetor bashkëhore ke një këtë fundit, por unë përvej të heci me që thonë të mesit, është nëse prej në thëj, prej momentit ashtë që e vendose me thirë kurban, dhe ose e bleve kurbonin, ose e dojte kurbonin, nëse i prej këthej të tu, ke bon një me kruh të nzih, një me kruh, ju bashkë asit rondit, të herin të rond, po me kruh të let ke bon, një gjithë të urejtër e ke vepru. Kështu që, konkluza, më e mirë është, mos prek mokime, kërkon trupin të andë, asë në thëjtë të tu. Por pse sila këtë adit? Këtë adit e sila me të regu argumentin e shumicës e djetarve, që tanë se është sunet. E pse për lidhë me sunet? Tha po e lidhëmi me sunet për shkak se pejgamberi tha kush dënë, kush dëshiran. E fjalla kush dëshiran, qka alu dënë në fiqë edhe në usullë, alu dënë se nuk qenë ka obligim, por qenë ka vej për e madhe dhe e pëlqyë e shumë. Por aja që e forcëm të shumë, edhe vej pra e Ebu Bekrit radiallahu anhu dhe Omerit, edhe sahabive të tjerë që të ti përmenë me tash në shala, e në veçanti, të Ebu Bekrit dhe të Omerit, vej pra tyre, e që pejgamberi neve na ka këshilu, ka thonë ka puni për sunetin tim dhe sunetin e katër khalifeve të drejtë. Edhe në mesin dhe për të parëve të katër khalifeve të drejtë është Ebu Bekri dhe Omeri. Dhe është ordhur në transmitime se Ebu Bekri edhe Omeri që të dytë nuk kanë therrur kurban. Që fitadim, kjo vepër dhe më thonë është diskutu me bo me lonë apo a haram a jë. Ta është dune pse përmendi argumentimin e shumicës e djetarëve, mësë më në që jam të mësë me therë. Jam të thonë që bili mësë të thunë a gjunaqarë ati që së therë. Këto jam të dosh me e thonë. Jo përshë mësë të djenë të gjamija, a ke therë kërban ju? Gjunaqarë, pëndohë të zëti. Qëto jam të dosh me në konkluzë. Ndërsa, Ebu Bekri dhe Omeri nuk thershin kurban. Edhe pse nuk thershin, vetëm që mos mu kuptu prevej prese tyre, si pu du ka mu thejrë gjithqysh dhe pas mi obligim. Edhe këtë kuptim të vej prese bubeke të omejt, ja ka thonë Imam Shafiu. Juon, ja ka thonë Imam Shafiu, ka arsye ja pse bubeke të omejt, s'kan thejrë, është me ju të regu njerëzve që nuk është shkolla bash obligim. Nuk është shkolla si obligim. Edhe këtë vej prën e bubeke të omejt e kanë punë shumë njerëz. Shumë imam e kanë transmitu për e tyre, ka transmitu imam Tabaraniju, imam Bejhakiju, edhe për një këthiri, bëli ka thonë që i mirë zingjiri, pas taj edhe Hejtemiju, edhe Shekull Albani për të fundëve, ka thonë se zingjiri të kjo, të Ebu Bekri dhe të Omeri, është zingjiri vërtet. Është zingjiri i vërtet. Pro kjo vej për Ebu Bekri dhe Omeri qënë ka vërtet, që ata nuk pasken bon therje të kurbonit,
Jo pse kanë dashur me lëng këtë synet, po kanë dashur vetëm me u tregu njerëzve që nëse e lën dikush mos i thoni gjunaçorse, nuk është vajib, por është synet i fort. Ndërsa Ikrame është tabiin. Tabiinet janë shokët e shokëve të pejgamberit, prej gjeneratave të arta. Ikrame ky thotë se rastiske që mua Ibn Abbasi është shok i pejgamberit. Edhe djalë shokit pejgamberit. Se dhe babën e ka pos, edhe migja i pejgamberit, edhe shok i pejgamberit, sahabi. Edhe ky thotë se Ikrame mua thotë Ibn Abbasi kur vike rastiske që kur vike kur vike Kurban Bajrami, tha më thëjke mua Ibn Abbasi, o Ikrame, shko blema dëmish në pazar, në Kurban Bajram, shko blema dëmish në pazar, edhe tha, kanë të atakajsh i rrugës, të regajo atyne që kjo është kurbani i Ibn Abbasit. Kjo është kurbani i Ibn Abbasit. Pasaj, edhe një të të ngjashme, po, kjo vepër, unë pse tash po i bi disa, se dinin tun, me thonë dhejtë na, kur ta mormi, kur ta spjegoj na dinin, e këshyrmi fillimin që ka thonë Zoti, që ka thonë pejgamberi, a.s. Që ka kanë thonë shok të pejgamberi? Se komënësi na i herë, na i hadith, na i thonë njët pejgamberi, s.a.s. na komënësi me keqë këptu. Komënësi me keqë këptu. Komënësi me i dhonë kohje tjetër. Komënësi me i dhonë kohje tjetër. Për këta në tash i përmenmi sahabit, se ja ta kanë kuptu pejgamberin që ka thonë janë nuk ko, na e mami se ata që e ka kuptu pejgamberin. Për këta na i përmenmi edhe sahabit. Unë pa tam që ka mundësi më keqë kuptu hadithet nëse s'ju këthejmi të parëve atje, edhe djetarën për gjësi, nëse s'ju këthejmi, ka posë që mund ka rastis njëri, unë ka thonë se, mund direkt, unë ka thonë që një e katërta e banorve të gjenetit janë krishterët dhe jehudit. Një e katërta e banorve të gjenetit janë krishterët dhe jehudit. Unë i thashë, jes, banë kështë dhe se Zotin e Kur'an ka thonë që krishterët dhe jehudit janë gjehnem. Veç nëse e besojnë islamin atë një gjenet, të ndryshë, ja. Ja, tha, e po hadithit apo thetë, cili hadith? Tha hadithit që, dhe më thonë, e shkutaj hadithin, dhe një e katërta e banorëve të gjenetit mbeten umeti, ose hadithit një e treta, po një e katërta është të një e katërta hadithit, po të që mbeten umeti pejgamberit janë gjenet, një e katërta, ose hadithit tjetër për shambull, një gjenet do të hinë 120 sofa, 80 sofa janë të umetit Muhammedit a.s. E ata sofa të tjerë mbeten të umetëve të tjera, që e tha, umet tjetër, tha, edhe krishtet jahuditën umet tjetër. Jo, thash, kjo kuptimi jetë, se kështu nuk kuptuhet kjo hadith. A ju këtu në e këtë hadith që shë kanë kuptu të parët të në këtë hadith, ose që ka fletë kjo hadith, kjo hadith është letë për umetet e tjera, ka post njerës që në kohën e Musajt, alesë, me kënë besu Musajt. I kënë besu që shdo të mi besu një pejgamberit kohës i ti, edhe ata janë gjennet. Ka njerës në kohën e Isës, i kënë besu Isajt, havarijunet për shembull, përveç njënë që ka të viju, edhe ata i kemë besu Isaj që shdojt, edhe ata, pra ata thuhet për në gjennet, ose ata në kone Davudit, Sulejmanit, që ta tërsh për këta po fletë adidi, nuk po fletë për ata që i ka arri shpolja, po për këta si tashtë këthejo, tashtë që që i kënë sëqaru haditet. Edhe onë tashtë sëqarimin e këtyre haditeve, që ta për i gambira selam, ku shko mundësi me therë kurban, edhe nuk e therë mështë i afrohet gjamive tona. Kjo është urdri nga ona pejgamberit e sëmë, kush ka mundësi me therë dhe nuk therë, mos i afrohet gjamive tona, ndërsa këtu hadithe që i përmendëm na, kush dëshiran, e sëqaran që ata ditin më heret, edhe fjallë të sahabive, të Ubekit dhe të Mirit, e Ubekit, sa për informim, që i kërës teomi ka për një gjimon, është njëri ju më i ditur i këti ju mejti pas pejgamberit, s'ko më ditur zaj. Yso her ju ka rastis dhe shukët pejgamet jenë në mbetë që ka me bon, nuk kënë gjithë zxedhe vese Bubekur ka donë, kërja ka punë transmitimin një, ka të në qështonë e këmë dëgju pejgamberit. Ka posë rast veç edhe vdekin e pejgamberit, kër ka vdek pejgamberit a.s. ka vdek, s'ken dit që ka me bon pejgamberit. S'ken dit kënë me vërës, dhe e sa her dhe Bubekin qështonë, këmë dëgju pejgamberit, pejgamberit vërësën atë të k Me i fjallë, e Bubekit dhe Omeri, e pasen kuptu urnin e pejgamberit që s'qen ka vajgjib, po qen ka emir fart,
Por unë e pelon, Abu Bekri Paratë, edhe Omer, unë e pelon me zinxhir këkat sakt, unë e pelon që mos ta kesh kuptuar njerëzit me thonë që me bo me lon atë këkat gjunaçor. Kështu tha pra edhe, kështu e kuptoi edhe Omeri, kështu e kuptoi edhe Ibn Abbasi, por kështu ka kuptuar edhe sahabiu Ebi Mes'ud el Ansariu. E që këtë zinxhir të Ebi Mes'ud el Ansariu e ka transmetuar Imam Bejhakiu, edhe Sheikh ul Albani ka thonë është i vërtetë deri tek ky sahabi se në këtë hadith thotë Ebu Mes'ud el-Ansari thot, one moj me therë kurban, one moj dhe i kam kushtet me therë kurban, por s'po theri që mos ta kuptojnë këjshia që me bo mos me therë këke gjunaqor dhe s'po baj ka pa therë heq. Për këta si jam të therë, jo që është e kjo, është e malë shumë, se vopi malë shumë, edhe dëshmon për ty kurboni, ditë gjykimit për ty ka me dëshmu, vjen kurboni me, me thundrat e tije, vjen me atë kimet e tije, me brinat e tije, vjen dhe ka me dëshmu për ty. Ja ka përmen pejgamberi këtu gjymtyr, me të regu që dëshmon për ato tuat. Për këta arsye, na i përmen me këta mendime të dietarëve, dhe këtu janë argumentet tona se, atëherë therrja e kurbanit është sevap i madh, por nëse se therr, nuk themi që je gjunaçor. Kjo është mendimi i shumicës se dietarëve dhe këtë na pasojna. Elus Allahu na zëvëjë të na fortë na mëshirën. Elus Allahu na zëvëjë në xhenet me pejgamberët të na takon të na bashkon. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.